Sot në Prishtinë është mbajtur një konferencë organizuar nga Instituti GAP dhe ka qenë një pyetje që është shtruar. A janë të ndërlidhura vendimet e qeverisë për importin e automjeteve me aksidentet në komunikacion dhe me ndotjen e ambientit? Ka pasur analizat që janë prezentuar dhe zyrtarët që kanë folur. Ka pasur edhe mungesë të ministrave të Republikës së Kosovës, cilët nuk kanë shkuar e që puna atyre është e lidhur drejt për drejt me këtë çështje. Megjithatë, çfarë u tha dhe çfarë përfundime shonxhorën nga kjo konferencë sotme, në studio kam një përfaqësues nga Instituti GAP, është analisti në këtë institut, zoti Jeton Mehmeti. Mirëserdhem. Mirësegjeta, faleminderit. A është rregulluar si duhet në bazë të hulumtimeve, analizave tuaja në raport me gjendjen ekonomike të shoqërisë kosovare, kjo çështje e importit veturave? Pa, ajo që na ka shtineve për me bo një analizë të tilla është vendimi i marrë nga qeveria Kosovës në mars të këtij viti, ku ka hequr përfundimisht limitet e kjarrave veturave që mund të importohen në Kosovë, pavarësisht vjetëve që kanë ato. Dhe për të bërë një analizë, ka qenë një periudhë shumë e shkurt. Megjithatë, ne kemi shkuar pak mbrapa në vitin 2011, kur është marrë një vendim parafërsisht i ngjashëm nga qeveria e Kosovës. Atëherë, kur qeveria mori vendim që në Kosovë të importohen, të lejohet importi i veturave të përdorara deri në 13 vite, nga 8 sa ishin deri më atëherë. Dhe ne deshëm të shohim se cili ka qenë efekti i këtij vendimi të 2011-s, dhe mbas këtij të parashohim se çfarë efekti do të ketë ky vendimi për heqjen totale të limitit të vjetërsisë së veturave që mund të importohen në Kosovë. I bie që do të fitoj qeveria, do të fitoj buxheti i Kosovës nga të hyra që do të inkasohen, por a janë vetëm ata fitues, a janë fitues qytetarët e vendit? Realisht i vetmi fitues në vitin 2011, pas vitit vendimit të vitit 2011, ka qenë dogana e Kosovës ose qeveria, buxheti i shtetit, sepse ne kemi parë që pas atij vendimi të 2011-s është rritur në mënyrë drastike niveli i veturave të importuara nga jashtë, kryesisht veturat e vjetra, dhe bashkë me to është rritur edhe të hyrat nga doganat e Kosovës. Për t'ju dhënë një shembull, përderisa në vitin 2010 të hyrat nga veturat kanë qenë rreth 30 milion euro nga doganat, në vitin 2012 kjo ka rritur në 46 milion euro. Pra, çdo vit ka pas një fitim plus prej 15 deri 20 milion euro, dhe pikrisht ky ka qenë qëllimi që qeveria e Kosovës atë bot pa të marrë vendim që të zgjerohet limiti i veturave të importuara. Dhe ajo që kemi parë ne është se me njëherë pas ati vendimit të marrë në qëshor të vitit 2011, në muajnë vijuës është rritur importi i veturave të vjetra për 92%. Që do të thotë se një trend ka vazhduar të hyjnë vetura të vjetra dhe shumë pak vetura të reja. Sa për t'ju dhe një shembol, në vitin 2012, nga gjithsej kanë hyrë rrët 20.000 vetura të vjetra të përdora dhe vetëm 1.000 vetura të reja. Që do të thotë, ka një proporcion gogja të lartë mes veturave të vjetra të përdora dhe veturave të reja që kanë hyrë në Kosovë. Një automjet, të pak një automjet për një familje është absolutisht i domosdoshëm për mënyrën e jetës, me gjitha të shumë qytetarë mund thonë se i ka lehtësuar kjo, sepse mund të marrë një vetur më të lirë nga jashtë Kosovës. Është absolutisht, mendoni që nuk përfiton asgjë qytetari? Ajo që ne jemi munduar të argumentojmë është shohim të dhënat se çfarë thonë, çfarë tregojnë. Dhe është për herë të parë ndoshta që një institut ose kemi disa dhëna të cilat janë përpunuar nga të dhënat që kemi prej doganave, mbas kjerrave që kanë hyrë dhe mbas të dhënat që ekzistojnë në Ministrinë e Punëve të Brendshme për veturat të cilat janë në qarkullim në Kosovë. Dhe që nga viti 2010, dhe sidomos pas 2011-s, mesatarja e vjetërsisë së veturave në Kosovë ka shkuar duke u rritur. Prej 13 viteve, tani mesatarja e veturave në Kosovë është 18.1 vite. Që do të thotë, ne 18 vite një vetur është bukur e konsumuar, dhe përveç pasojave në trafik, ajo ka edhe shumë pasoja në ambient. Dhe ky trend mund të vazhdojë edhe më shumë. Dhe sa për të bërë një kontrast, në vendet e BE-s, mesatarja e veturave që qarkullojnë atje është vetëm 8 vite. Në vendet tonë është 18 vite, që do të thotë se jemi bukur lart nga standardet të cilat vendet e BE-s i kanë, apo veturat të cilat ata i përdore.
Dhe si pas asaj që u bisedua sot në konferencë, çfarë ngjat Kosovës me këto vendime? Realisht nga vendimi i 2011 janë dy efekte negative kryesore. E para, ky numër i madh i veturave që kanë hyrë në Kosovë, kryesisht vetura të vjetra, ka çuar edhe rritjen e aksidenteve në trafik. Çdo vit në Kosovë ndodhin rreth 18,000-19,000 aksidente në komunikacion. Në vitin e fundit kemi parë një rritje të aksidenteve me fatalitet, që të thotë se brenda vitit të kaluar kanë humbur jetën rreth 127 persona, dhe kjo është mesatarja, rreth 130-150 persona humbin jetën në komunikacion në vendin tonë. Dhe faktori, si me thonë, numër 2 pas atij vendimit të qeverisë për importin, për vjetërsimin e veturave në Kosovë, faktori numër 2 janë qendrat e kontrollave teknike, të cilat me ligje, me udhëzime administrative e kanë për detyrë që të verifikojnë nëse një vetur i plotëson kriteret për të dalë në trafik në komunikacion ose jo. Dhe ajo që kemi hasur ne në hulumtimin tonë nga 105 qendrat e kontrollave teknike sa ekzistojnë në Kosovë dhe që të gjitha janë në pronësi private, në shumicën e rasteve veturat nuk kthehen mbrapa, varësisht prej vjetërsisë. Pra një vetur e vitit 1942 që ekziston në Kosovë dhe një vetur e vitit 2014 i nështrojnë të njëtave procese dhe të paguajnë të njëtën taks për ambient dhe të dyat pëthuaj se e kalojnë. Dhe kjo është shqetësuese, të e për shqetësuese, sepse shifë që kemi një shkelje të drejt për drejt të ligjeve, të regulloreve, të cilat kërkojnë që qendrat e kontrollave teknike të masin nëse vetura i plotëson kriteret ose jo. Janë gjithse 14 kritere të cilat duhet të shikohen për një vetur nëse meriton, nëse është e sigurt, nëse lejohet të delë në komunikacion ose jo. Një prej kritereve që absolutisht nuk shikohet fare, është kontrolli i sistemit të lirimit të gazrave, pra emetimit të gazrave në gjatë qarkullimit të veturës. Dhe kjo na ka sjell tek problemi tjetër, tek në përgjithësi tek ndotja e ambientit në vendin tonë. Po pse qendrat e kontrollit teknik veprojnë në këtë formë? Do shta për të ndihmuar qytetarët që të mos paguajnë apo të mos kenë nevojë blejnë vetura të reja? Mund jetë kjo? Mund ta shohim me sy pozitiv çështja? Por realisht ndoshta duhet edhe një vetëdijesim më i madh edhe i qytetarit, sepse kur qytetari para të regjistroj veturën duhet të kaloj kontrollin teknik dhe me atë rast ai paguan kontrollin teknik. Jep rreth 30 euro për një veturë të vogël për kontrollin teknik. Dhe ky ka të drejtë që brenda aty në 20 minutave që e kanë të domosdoshme t'i ja kontrollojnë veturën, që të kërkojnë nga personat përgjegjës një inskenim, një kontroll të gjithashëm të veturës, sepse mbi gjitha është qytetari i cili po e pson nesër në trafik. Dhe përderisa po e paguan, pse të mos kërkojë një kontroll të hollësishëm të veturës së tij. Por është krijuar ky si thua ideja që kjo është për të mirën e qytetarit, t'ia kaloj veturën sa më shpejt, ta regjistroj veturën dhe pastaj ai shkon në komunikacion. Dhe këtu vjen shprehje pastaj monitorimi që duhet të ndodhte prej Ministrisë së Infrastrukturës, e cila është përgjegjëse për licencimin e gjithë këtyre qendrave të kontrollit teknike. Ato duhet kërkojnë, duhet monitorojnë më afër, në mënyrë më strikte të gjithë qendrat, se apo i zbatojnë kriteret të cilat duhet zbatuar gjatë procesit të një kontrolli, sepse fundja janë qytetarët, janë njerëzit shpeshherë të pafashëm që po e pësojnë nga mos kontrollimi i duhur i veturave. Dhe sot në konferencë ka qenë prezent edhe një përfaqësues nga policia e Kosovës, a është edhe ai dakord me pikërisht këto që farë u thanë nga ju në konferencë? Po, sepse ata në fundit janë njerëzit që përballen drejt për drejti me trafikun. Pikërisht. Personin nga policia, në pytjen që ja parashtruam ati në këtë diskutim, ishte të dhena që kemi marrë nga policia Kosovës. 99.7% e faktorit që ka quajtur në aksident, si pas dhënë e policisë, është faktori njeri. Pra, gjatë aksidenteve që ndodhin, në shumicën e rasteve, në shumicën dërëmuse, policët e regjistrojnë si vozicin, si faktor të aksidentit. Dhe vetëm shumë pak raste ka kur vetura, defektet në vetur janë, si thua, janë regjistruar si shkaktari aksidenti. Është reale?
Absolutisht jo. Kjo nuk në bazë të danave të përgjithshme që na tregojnë, nuk mund të jetë, por policia ka një arsyetim për këtë. Ata thonë se në momentet që ndodh një aksident, nëse polici kërkon që ajo veturë ose ato veturat shkojnë në kontroll të jashtëzakonshëm në qendrat e kontrollit teknike dhe pastaj ai i qendrës kontrollit teknik del ose konkludon se vetura ka qenë në rregull, atëherë polici nga xhepi i vet duhet të paguaj servisin që ka bërë kontrolli teknik. Prandaj shumicën e rasteve ata hezitojnë dhe nuk kërkojnë që të bëhet kontrollim i jashtëzakonshëm i veturave të aksidentuara. Prandaj edhe nuk kemi shumë, si thua, nuk mund të argumentojmë në mënyrë faktike se veturat e vjetra po çojnë në numrin e madh të aksidenteve, sepse vetë policia po i menjanon, si thua, një regjistrim të tillë. Po në përgjithësi është shumë afër mendjes që veturat e vjetra të cilat qarkullojnë në Kosovë, nga rreth 300.000 vetura që ekzistojnë aktualisht ose që janë të regjistruara, 61% e tyre janë prodhime të viteve prej 42 deri në 99. Që do të thotë se vetëm një numër i vogël i tyre janë nga viti 2000 e këndej. Dhe në analizën tonë ne kemi dashur të shohim edhe efektet negative që kanë këto vetura, sepse në përgjithësi pra kemi vetura të vjetra, siç e thash, mesatarja është 18 vite e veturave. Dhe efektet përveç komunikacionit janë edhe efektet në ambient. Dhe ne këtë analizën tonë kemi angazhuar një ekspert i cili bën matjen fizike të ndikimit të veturave në ambient në përgjithësi. Dhe na del se veturat janë një prej shkaktarëve kryesor të ambientit, të ndotjes së ambientit. Sipas gjetrave tona në Kosovë, nga këto 300.000 vetura konsumojnë mesatarisht rreth 500 milion litra karburante në vit. Dhe ky 500 milion litër shkakton rreth 1.5 milion ton dioksid karboni. Që lirohet në vend. Që lirohet nga veturat. Krahasuar me kekun për shembull, i cili shkakton 6.4 milion ton dioksid karboni, veturat pra nuk janë të njëjtit nivel, por megjithatë janë një ndër kontribuesit kryesor të ndotjes së ambientit. Si do duhet të rregullohet kjo çështje? Pra, cilat janë rekomandimet që u dhanë sot në konferencë? Pra, rekomandimi numër 1 ka qenë që qeveria e Kosovës importin e veturave të vjetra ta bëj siç e bëjnë shtetet tjera të rajonit. Për shembull, Maqedonia e ka kufizuar importin në bazë të euro standardeve. Ju e dini që në Evropë ekzistojnë vetura prej euro 1 deri në euro 6. Dhe Maqedonia për shembull ka thënë që nga ky vit nuk lejohet importi veturave që janë më poshtë se euro 4. Dhe euro 4 janë mesatarisht vetura 2005 e këndej, që konsiderohen si vetura kryesisht të reja. Rekomandimi numër 2 ka qenë që në mënyrë strikte të përmbushen udhëzimet administrative sa i përket qendrave të kontrollave teknike, sepse problemi i veturave të vjetra është një, problemi i dytë është që nuk po kontrollohen pastaj si duhet. Mbase një veturë që vjen nga jashtë në ditët e para, në vitin e parë është shumë në nivel më të mirë se sa ato që janë këtu. Por pastaj me vetura fillon të vjetrohet dhe mas 5 viteve të jetës së saj, vetura mbas të ekspertit ton në këtë analizë, vetura konsumon karburante shumë më shumë dhe ndot ajrin 3 herë më shumë se sa në fillimin e jetës së saj. Presni që institucionet e Kosovës ta marrin parasysh këto rekomandime, edhe duke pasur parasysh faktin që nuk ju erdhën në konferencë ministrat e infrastrukturës dhe të financave. Po ne realisht do të donim që gjithë kjo bisedë rreth rregullimit të kësaj çështje të ndodhte mes këtyre ministrive, sepse nuk është përgjithse vetëm një ministri. Është Ministria e Financave e cila ka marrë vendimin, por e cila ka vetëm për synim mbushjen e arkës së shtetit. Por pastaj janë Ministria e Infrastrukturës, e cila kontrollon veturat, qendrat e kontrollave teknike, që duhet të imponojë kriteret strikte, dhe pastaj është Ministria e Ambientit, e cila kujdeset në përgjithësi për mos për ndotjen e ambientit. Dhe në mes tyre është edhe Policia e Kosovës, e cila vazhdimisht mund të kontriboj me gjendjen e jo të mirë të aksidenteve në vendin tonë. Dhe
Po të shifën në bas të strategjive, për shembull kemi strategji për cilësinë e ajrit, kemi ligj për mbrojtjen e mjedisit, aty qëndrojmë bukur mirë. Por në realitet, asnjëra prej këtyre nuk është duke u implementuar. Për shembull, një prej objektivave të strategjisë është zaventësimi i veturave të vjetra me vetura më të reja, sa më parë që është e mundur. Por realisht, kemi një kontradikt, sepse vendimi që merë Ministria Financave dhe që miraton qeveria për importin e veturave të vjetra, është në kontradikt me këtë që ka për objektivin që ka një ministri tjetër. Pra duhet gjithsesi një konsenzus, një marrëveshje mes tyre që rrat të parë para financave duhet qesin shëndetin e njerëzve, duhet qesin ambientin, sigurinë dhe gjitha të cilat ndërlidhen me mirëqenien e njerëzve. Por s'po ndodh ashtu. Megjithatë duke shpresuar që gjithçka do të shkojë për mirë, kam përshtypjen se gjithmonë kjo fjali shkon në fund bisedave që kanë të bëjnë me gjendin e përgjithshme në vendin tonë. Unë të falenderoj shumë që erdhe sot në studio. I falenderoj të një për ftesë.